Po na mora vjen. O, mor paç, a mujtë po? Valla, të kallzoj. Mirë, po që ke duar lara ti, e ti, ti, ti më lihat me rije. Unë të kam veç tyje. Unë kam dasht. Po, po. Fol me babën mi. Me të kam du me të. Kesh, kjo tokë është e jemja. E jonja. Shpia është e jonja, a burri Po, jonë. I toka kujna? është e jonja. Po, nuk i dihet. Loj, bo, Po, a di shka? Fol me babën. Ta lom që të kohës edhe ulmi e bojna në i llaf. Duhet më marrë vesh me babën, çka me babën. Jepja që to e... A, more, bo, mirë që, mirë që irë dhe se, valla, jam lodhë, po të kallzoj, ma mirë me bo llaf Po, në i ti- sene me pushu pak Po se... ti e lodh, po kom dash më vetë mu më spori, a me dal, a ju. Po pse be Se bo më të vetën, Koha e? është, koha është shumë e keqe. Çka s'mund të ndodhë, dhe ty të kam veç të kam veç tyje. Edhe ty nëse të hupi atëherë mu për mua s'ka kur gjë mo. E pa fjalën e babës, pa thomë unë ti nuk bën me bo kur gjë. Se unë jam ma i provu me kësi sane, ti si kupton, shumicën tyre si kupton. Po bo, veç pak, ka dal, ka dal. Veç pa, Qere, unë në abortem jem të dalë me kosi. po në toni, po nuk i dihet. Shaka me ardhë has mi kom me marrë. Ato duhesh me di që je në hashmëri edhe duhesh me ngu babën se baba nuk mëson për keq. Baba veç të mirën ta don. Unë nuk mësoj për keq kur edhe e di shka të thonë dhe pse të thonë. Ti je i riti, alo si di këto sane, këto ngjarje, këto sane, që zhvillohen, që sa ne, që ne, duhesh me vet, pa izën tam nuk bën me dalë për shtëpi. O, kuptum? Vallai bo, se di veç, unë e kom nin që ishin të desht më na i falë gjakin. Po e bënë e falë, të tash që që ta vendosin paria, ata të matë krenat e katunit, ata që të thojnë, ajo është e kryma, një herë nuk bën me dalë, rene para në shlirushëm, se na jena në gjak. Nuk i dihet. Jeta është e shtirë. Situata është e më e keqe, nuk bën me dalë rene para, duhet babën se nuk mësoj për keq. Po, masi ka kanë të bo lafë, bo, ata më na i falë, na ashte, s'kena be shka më rujt, na? Apo aty nuk i dihet, del dikush tjetër në vend, veç mos më na lon më ndrejt. Del dikush tjetër edhe apet jetë kërkon. Ani, ani, bo, qysh të ushte apet unë fjallëve tua, E, mas nuk ju... Goj babën, se unë nuk mësoj për keq. Po, kry, bo, qysh të ushte, unë s'ta pri që qefin. Ame. Ka felam qëto. U kry, bo, veç më të bo marak. Pa i zetone, mu nuk dal. Hiq mos del, pa thonë unë mos del asnjë pije bare me prek, as kur gjë leje. Deri sa t'na i bi në haberën, Po, nuk dal. po, që aty problemi, pa e pruni lajm dikush, nuk jet. E, ato vit këtë masanina. Qysh na i boni zoti këto? Zoti e po gjinja. Kaka ran. Kaka siklet. Pleqni. Me dal, me nxjerr hak. Që që kleshnit. E ka shku djali i ri, golja jonë. Allah, Allah, subhanallah, që në ka gjithë neve. Qysh ka gjujt gisht, që ka kap atë push, me myt dëra djali e më nalon me gishtë nguj. Zoti, ishallah në element krye, s'kem shë me bon. Ishallah, Allah i në i ka qunë në gjenet. Tash, jes, kërkun hiq. Birë, unë pëquna se këmi kry të punë mbrana, Ani, ani, bab. Ani, ani, hajde mrena. Unë e pe kry që tonë dhe kada kadal, ka na hi mrena. Po, po, a je gjalla që shia? Wallahi mirë me bab, te ai se kanë lodha. Wallahi bab, më të kallzu drejt që tu shumë thonë e pusht i kryta shtoj kësita, edhe ka së koki dula pak për rreth dyrve se shpas bobori, edhe thash më na kalu këshia aty morë se thujnë, Barin para dyrve e katastrofë. Ani, mirë është që ke dorë, po do të më rujtë se na jena në gjak. Nuk i dihet. Po, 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 më duket më ke pas thonë be që janë të bo llaf këshë po dojnë më na i folë, po... Po derisa të na vjen na, një haber, na nuk duhet me dalë. Na e, e kena punën për mos me dalë. E, masi të morë me haber, mos, masi të morë me diçka, atëherë mujna me dalë ma të lirushëm, më Mos derisa, Vallai bab, unë jam tu dalë, po, nështë ishalla s'ja ka marrë zoti ftyrën me ardhë na bërë më na qitë pushkë. Po jo, s'ja ka marru, po po na i del dikush tjetër, i, i treti del edhe shkon na më të kërkojna hiq. Vallai bab, unë... Dush mi ditë, sanet, po edhe mos e dish, dush me vetë babën, çka me bo baba me dal, a mos me dal, baba i di këto sene dhe të kallëzon, edhe të mëson, për mirë, e jo veç, po du me dal. Punën tonë e din po, ti je jo, jo, ti isha kom po, po. Ti je axhami hala s'i kupton këto sene, baba i di këto sene, nuk duhet me dal. Pa izën e babës nuk duhet me dal prej shpisë, hiq. Punët shkojnë e vinë, s'nalen. A puna jonë është... Me me marrë vesh, a me çu na i kanë. Po e po mirë me shku, po tash të... Ti di ma mirë këto punë, dhe din që shku jo, jo, duhet me shku, po, e di këto punë, po duhet me gjetë njeri që i fle fjala, që i, i, i zë ven ven fjala, i zë ven, jo veç me shku me bo hajt, veç e një njeri. Po në i plesh në orë, po, që të të katunë që po, i plesh në këtë sene mirë. Duhet me folë mirë me lajkona dhe Qysh pja bojna, çka po bojna, se nuk duhet me dorë kryen vete, jo në detalj, se nuk i dihet. Vallai bab, mu më ka mërzit shpirti, ma veç mrena, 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 mrena. A bir, Se ka kjo punë? vete kena, e kena ofru. Vete kena bo, bo, vete kena bo, bo. Eh, Ma është mirë me çu dikan ma herët, po, është me di bile, po, me dala, mos me dala, po na dhon Gjithçka, besë. gjithçka shkon me kohën. I vjen koha që Do të me shku dikone, mu morë veshe. Vallai bab, unë u mërzita mu, veç mrena më shel, më shel, më shel. Vallai babë, se Na bar dula gjitha të poter ma bone, për shka veç që dula me kosi. Jo, jo, unë ta bona për mos marrë dhe ma e keqe. Po shka ka marrë dhe po, ma e keqe? Po, po të foli vetë, so e ha ka, ka se kujton. Se ata pleqtë të herë kanë thonë, tortë ka mos e kujton, se ti mos e lyp me lanë, se po duhesh më rujt babës. Duhesh me ngu babën, me fjalë babës, nuk, de, nuk gjonë kurgjo ty, hiq. Asnjëherë. Inshallah, babë, çdo fjalë që api thotë jam, që Jo, inshallah, po ka mu bo mirë. Besoj me besim të Zotit ka mu bo mirë. Edhe ti mos e le që punë këshër quhen ai Po me këshyrë, baba, e i di ato sene, i gjoj gjinin edhe e kry këtë punë. Se vallai baba më ka mërzit shpirti ma veç mrena të nejt. Pi kur na ndodhe që e ka. Edhe mu më ka mërzit shpirti, po. Duhet ai që i beson te Zoti, ai nuk i hup shpresat kurrë, se shpresa des e fundit. Kurse menon hiç, ai del dikush edhe kryhet puna. Inshallah u bo veç hajra. Po, po. Inshallah veç hajr. Po shkoj me poshtë e gjonja. Ana në shko kqyre, po po del në oborr pa izën tam. A u morëm vesh? U kry bab. Mos foli një qitë herë se... Nuk ki nevojë bab me fol kurgjo, edhe ti po ta lon qëto, kqyr si të mujsh me marrë vesh a me çu dikan, me ta çu një. Për qatë punë unë jam këtu. Po ka pak se pi bin. Sa pak se pas e marrë më Pi bin fletat, ka pak me hjek që të mos na hin bashkë. Nuk jem të shike se shumë oborr i madh. Edhe pak. Se mos më na hi mrena. Ka pak. Me një grebuj me pas, me hjek që të. Të me mëshin punë edhe mu, të me grebuj më se. Po tash bashkë, çka me bo? Ale le më le, po, s'ka me fshin sa po. Jo, s'më ka me, po të shka me hjek mërzijen. Se s'na ka me dulla kurgjo bile, as më mjek zemra me fshinja as kurgjo me bo. Po po do të qështu. Jo, mërë po. Më mënu, sot jena. Do të me fshinje, me punua, me, me gjanue. Na i la shkret. Këtë vend djali. Hajde dhe se asë të port asë të natë, hajde se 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 me vesh neve që ta ka bu vakia. A për me me ka cinja ne, ama që të ka cinja të. Që që të? Shumë me bo, sot jena t'jena. S'ke pse me bo. Leje që të se e largoj unë e qeshtën, leje që të hajë se s'të kam jetë, a burri por zotin i lëmë po. Për bishtin e? Po ti, ma mirë dhe shke me thonë që e kom këput bishtin e grebuj se për meshe, po s'ka si që ke këput. Po e kom këput, po kom harru më të kallëzu. E me ndreq. O, një ndreq. Se këto men janë, po shkojnë ka mos po shkepën. Po shë zotin. Kesh nejta pak. Më hodhë poshtër. Po s'mu hjek e menja hiq se. Hondra be vesti gru, po shë hondra. S'po di as qysh me t'i kallzu. Djalin pesha honër. Po që se shë honër dërat të atë lule në, në i mëtën. Qysh mos me pa të honër? Po djalin pesha, po honra, honra po më kallzon qetër sen. A unë po menoj qetër sen. Qysh e po, e? Shka me të kallzu më qysh e po që. Djalin n'onër po më thas. Bab mu më ke lonë vetë, po nonën mos e le vetë. E po na tash qysh me morë na gjokin. Qysh me ja nxjerr gjakin tash? Po ti e din se unë e kom do menën qysh mëti me dalë me nxjerr hak, po Valla që ke ëndërr. Po më përsëritet herë mas here. Po ti qysh. Pa natë natën që qua që dola ëndrra ma, ma nxjerri gjumin edhe. Djali më tha baba ma net. Nonën më se le vetë. Edhe më prish ëndrra dhe qua dola që ashtu edhe Pej pa natë mo rahat s'un jam tu bo hiq. Çka me bo që tash? Çka me bo që Me vet na kana, dhe kana, masi ka e ke pa ato ëndërr që mos Po mos me bo kurgjo. Po çka do të me bo, unë e di çka do të me bo. Veç do të me dalë me nxjerr hak edhe me kry me mshil këtë punë me ka këtë. Në qysh du të me ja bo, na s'un jena tu nejt. Ai dekt, po na gjallë dekt jena. Asha na kanë bo, asha na kanë bo. Edhe me dalë me nxjerr hak, po tutna qa që ma zi folin hallki thujnë, hise e shkëmt. Djalin tu, baba në burg, nona ka met kolli vetë te shpia. E qështu. Allah nuk e di, men kry nuk e kena, men kry nuk e kena, s'e di qysh jena tu bo ditë, s'e di qysh jena tu bo natë. Allahu inshallah e ban mirë. Unë për këtë punë e kam menën me vetë, edhe dika, edhe një herë e kam menën me vetë, edhe punën e ëndrrës, edhe punën e hakit. Jo, jo, na, na sa kena jetu s'jetojna mo. Na duhet me nxjerr hakin, shkojna te djali jonë, edhe hajt, s'kem çka me bo. E më ti kupaj. S'po ta marrë Zoti shpirtin ku ti sefte. Nuk i dihet se punë, kush në ma gatë, kush ma shkurtë. A është caktimi i Zotit, caktimi i Perëndisë është ajo. Po e paska shkru Zoti më provuna me këtë punë qështu edhe edhe këtë punë nuk e kam menën me lonë gatë me shkue, ja kam ja fol, ja kam e dalë me marrë hak. Unë nuk di tash çka me thonë. Unë e, e kom mësus, me ja marrë gjakin edhe fund. Hakin me marrë. Mos, s'o tu mu jetu hiq këtë botë, nuk o tu mu jetu hiq kurqysh. Edhe as mos e vet kërkan as hiq. E paska shkru Zoti mu mu, mu shkym ketë kjo hise, me shka ko. Ashtu, ashtu e shkymt është. Balli kum, s'i kum pos marak këtu hiq, po kur të menej që ajo dek, na gjallë, nuk po ma merr menja kurqysh me jetu. Hajde. Hi mrana pak të në të shumë i pale bakalla. Hajde, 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 hajde të me të fshinë shka nuk e bon, po hajde. Po s'po di çka me bon. Nuk po di çka me bon, fill kishe pi hjeki do sene edhe kurgjë hiq. Se që tu thash, hajt hiq që mos na vinë mrana, bërllogjet. Thank you.